Dumnezeu îmi grafialte urta. Pranga fialte urta. Capitoli 27-23. Capitolul 27, paragrafii 23. Ga fialte urta. E venir pra fialte urta 27, capitolul 27, pra paragrafii 23. Përpiqu të njohësh mirë gjendjen e deleve të tua dhe ki kujdes për kopet e tua. Sepse pasurit nuk zgjatin për erë dhe asnjë kuror nuk vazhdon brez pas brezi. Kur merret bari i thatë dhe del bari njom, dhe mbliden forazhi i maleve, qengjat do të furnizojnë robat e tua, cjept çmimin e një are, dhe dit mjaft qumësht për ushqim tënd, për ushqimin e shtëpis sate, dhe për të mbajtur shërbëtoret e tua. Amin. Është një lejim i veçant i fjales të Perëndis, që fjale Perëndis brënda fjaleve të urta të Solomonit na lejon, na zbulon, na mëson dhe na çfaq që çdo një njeri ka veprën e tij, ka misionin e tij, ka qëllimin e tij të jetës. Dhe kjo vepër, ki mision, është që të kujdeset me shumë kujdes ata të cilët Perëndia ja ka dhuruar që ti shërbej, të kujdeset. Nuk ka një njeri që nuk ka asnjë vepër ose një mision. Dhe atë të cilën kujdeset dhe duhet të kujdeset njeriu së pari është vetja e tij në lidhje me Perëndin. Më vonë, pastaj, familje e tij personale. Në qoftë është i martuar me gruan e tij ose në qoftë ka dhe fëmijë dhe fëmijët e tij, në qoftë është i ri, prindrit e tij, në qoftë është i moshuar dhe niprit e tij dhe mbesat. Familjen time, ti, për familjen time ti nuk mund të kujdesesh, vetëm unë mundem. Ashtu si familjen tëndes, nuk mund të kujdesem unë, por vetëm ti mund të kujdesesh. Është pra e domosdoshme që të njohim së pari gjendjen e deleve që Perëndia ka vendosur në pushtetin tonë. Kush është gjendja e tyre? E përsëris, personale, familjare dhe zmadhojt jo. Në punët ton, në lagjen ton, në familjarë tan, dhe në fund, në ambientin ton, atje ku Perëndia na ka vend, e përsëris me njohjen dhe me sigurin që ambientin tënd, asnjë njeri nuk mund të ndërri dhe të veproj. Të kujdeset dhe të lutet për ata. Së cili ka veprën e tij personale. Dhe fjale Perëndis, që të siguroj tek neve Perëndia, kujdes, bekim, atë që ka rëndësi është që si që të tërojemi, si silemi, qëfar bëjmë, qëfar themi, qëfar dëgjojmë, qëfar nuk dëgjojmë, qëfar kontrollojmë, qëfar ndrekim dhe në veçanti, si mbas fjales e Perëndis, si ngushëllojmë, si forcojmë dhe si mbështesim. Por që të mundemi, që të mbështesim dhe të forcojmë dhe të mbështesim njerëzit,
duhet që të njohim mirë gjendjen e deleve që Perëndia na ka vendosur të kujdesemi. Dhe jo vetëm të deleve, por edhe të gjithë tufën që Perëndia na ka mbështetur, na ka besuar. Çfarë do këtë jetë kjo? Dhe mënyra e vetme që të shikojmë në qoftë se kjo këtë ja arrim qëllimin dhe e bëjmë mirë është duke studiuar fjalën e Perëndis, të dallojmë kush është pas bariu i mirë, i cili me të vërtet kujdeset për tufën e tij, nuk është pag marrës, por është delet janë të tij. Përsëris delet që ja ka mbështetur Perëndia, ja ka besuar Perëndia janë të tij. Çdo thot kjo? Kjo do thot se ai dashuron këto. Kujdeset për to, për ata, për ato. Sa do këtë jenë ato? Dhe nuk është i njanshëm për njërin ose për tjetrën. Dhe në mënyrë të tillë, me qëllim që ai i cili, të cilin ai kujdeset, për të cilin ai kujdeset, ai që kujdeset, ai që delja e tij, domethënë, që frimërisht është pasuria e tij, domethënë është përgjegjësia e tij. Çdo thot është pjesa ime, domethënë kam detyrën që të kujdesem për të, siç një makinë për shembull, unë e shoj për servis, unë kujdesem për të. Kështu dhe është dhe delja të cilin më ka besuar Perëndia frimërore, është timja domethënë, frimërisht. Do më kërkoj llogari Perëndia, përse si unë u kujdesa për, ose për delet, ose për tufat. Dhe përfundimi do të jetë kësjelja e deleve nga tje do shikoj kundër meje, më respekton, më dashuron, për kundrejt meje, më dashuron, më respekton, më vlerëson, do me thënë kam fituar respektin e tyre, kam fituar dashurin e tyre. Dhe ta them dhe më mirë akoma, kam luftuar që ta bëj që të më dashuroj. Urdhërimi i Krishtit kush është që ti pastrojmë gjërat? Dashuroni njëri tjetrin, ashtu si çuni ju dashurova. Që ta mundesh, të kujdesesh dhe të interesohesh, jo, vetëm duhet ta dashurosh që është e domosdoshme, me dashurinë e Perëndis që derdhet në zemrat tona në përmjet frimës së shenjtë, por duhet të lutesh dhe të bësh atë që dhe ajte të dashuroj. Jo me interes që ti japësh, por me dashuri, Perëndi të derdhet në zemrat tona dhe kjo në përmjet frimës së shenjtë. Pra është shumë e rëndësishme që të mundet delja e tufës tënde të thot: ati im, vëllai im, është bariu tim, prandaj dhe unë nuk do të mua nuk do të më mungoj asnjë gjë. Do me thënë, kush është përçapja tënde? Të mos të mungoj asgjë. Dhe bet kjo, sigurisht, thot fjale Perëndis, nuk pa është të drejtin të praktisur, as birin e ti të kërkoj buk. Për kundra zi, pashtë të drejtin, të shmëshiroj dhe të japi borgj, dhe fëmit e ti të jenë në bekim. Mëshiron, jep borgj, Perëndia bekon bit e ti dhe janë në bekim. Ky është njeriu i drejtë. Do kujdeset që mos të mungoj asnjë gjë atë nga ata të cilët Perëndia i solli që nën kujdesin e tij, nën dashurinë e tij, nën, siç thot fjala e Perëndis, në krahët e tij. Pse? Sepse në tokat të njoma do të çojë, çlodhet shpirti i tij.
Kujdeset për shlodhjen e shpirtit të tij. Dhe këto i drejtoj dhe ta i kujdeset dhe për drejtimin e tyre tare. Për ushqimin e tyre, për shlodhjen e tyre dhe çfarë do të bëjnë, ku do të shkojnë. Do me thënë, thot mendjen e ti, jo. Merë aji iniciativa, jo, lutet dhe kërkon nga Perëndia. Perëndia ta ushqej me fjalën e ti, merë pjesë dhe aji sa të mundet. Perëndia çlodh shpirtin e ti dhe ndrejk shpirtin e ti dhe ta drejtoj në drejtësi dhe në emër të ti. Është e fuqishme vepra dhe misioni që ka secili nga ne dhe me një pakdhënie të tmerrshme, të madhe. Të pa imagjinueshme pra. Dhe pakdhënia të pas për bariu të mirë ka fryt të mirë dhe shumë pag. Dhe pse ka shumë pag? Sepse bariu i mirë, ashtu si shtot fjale Perëndis, njeh që Perëndia dhe bëhet pagdhënës vetëm ata tek ata që kërkojnë atë. Do me thënë ata që kërkojnë Zotin. Jeta e ti është gjithmonë në kërkesë, në kërkim të hirit të Jezu Krishtit, në dashurin e atit dhe në drejtimin e frymës së shenjtë. Jeton një luftë të mirë, një jetë të mirë, ecën në rrugën që Krishti ja mëson, duke mbajtur besimin e tij, duke bërë durim gjerë në fund. Nuk bet afendiko, nuk agresohet, nuk nxehet. Nuk bën ligjin, por është një bari i mirë, me përfundim që delet e tufës e ti ta dëgjojnë dhe ta ndjekin atë. Gjithë familja bashkë, me nënën, me atin, me babajnë, me gjishin, me gjyshen, jo nga interesi, as nevoja, as nga forca, por nga dashuria, nga respekti, nga ndërirja e Perëndis, nga vlerësimi. Kush është problemi që mund të përballoj një bari dhe ta ndaloj këtë jetë i mirë, ta pengoj këtë jetë i mirë? Pasuria dhe lavdia. Dhe vjen Perëndia të thotë, ki kujdes, mos u mbështet pasurinë tënde, mos u mbështet se ajo mbaron pasuria. Të pasur u bën fukarënj dhe kishin uri, dhe asaj që beson Perëndin nuk kishte mungesa kur. Dhe lavdia nuk trashëgohet të vej nga njeriu në njeri, por është personale. Do me thënë lavdia e Perëndis. Përkundrazi, me të pasurin dhe lavdin, me pasurin dhe lavdin që të gjithë mbështeten tek ajo, mburen për të, shpresojnë tek ajo, vjen Perëndia dhe thot, di ku do shpresosh, që të jesh një bari i mirë, të përmbushësh në rregull gjithë veprën tënde, gjithë misionin tënd, duke shpresuar tek Zoti, sepse Perëndia është ai që jep jetë barit që të ushqej delet e tua, është që jep mundësi të ngopësh delet e tua, dhe është Perëndia i që sjell bar akoma dhe në mal, që kudo që ti qosh delet, ti japësh një ushqim të mirë, që të çlirojë dhe shpirti tyre të çlodhet. Nuk mundesh ti, as me pasurin tënde, as me lavdin tënde, as me mundësin tënde, as me çdo gjë, as mundësi njerëzore, që të ngopësh frimërisht dhe të bekosh në emër të Jezu Krishtit delet e tua.
Vetëm në qofë se shpreson tek Zoti. Dhe Zoti do t'a japi këtë gjitha këto. Dhe përfundimi, delet e tua do të të veshin, shisa e mirë gjeshtë, me leshin e tire. Lavdi Perëndis, kjo është e fuqishme, ta kuptojmë. Sidomos delet e bardha kanë një lesh shumë të mirë dhe veshin bariun e tire. Me një veshje të bardhë. Do me thënë, të të thotë Zoti, hirë biri mirë dhe besnik, në pak u ndodhe besnik, në të shumë të do të vendosun. Pse? Sepse i kujdesesh me barë që vjen që del nga toka, me, do me thënë me veprën e Perëndis, me dhuratat e Perëndis, me kujdesin e Perëndis dhe me dashurin e Perëndis. Që derdhet në zemrën tënde dhe bet dashuria tënde. Dhe dhit do të mbulojnë gjithë nevojët e tua. Disa janë ata që i therin dhe i shesin. Cjept, në është e fuqishme vëllezër të dashur, Perëndia të na japi të ta kuptojmë që vepra tënde është që të kujdesesh, do të thotë të ngushëllosh, të forcosh dhe të mbështetesh njerëzit të cilët të ka besuar Perëndia. Kjo vepër është që pagdhënia e tyre do të jetë e madhe. Dhe i veshur me shenjtëri dhe asnjë mungesë në jetën tënde. Që ta kuptojmë këtë, një njeri që nuk llogarit delet e tij, por si sot fjalë Perëndis, barint të Jeremia, pra të profiti Jeremia, barint, në qofse të kujdesen për delet e tire, i therin dhe anë më të majmin. Nuk shikojnë të gjenjë të umburin, nuk e shërojnë të plagosurin, nuk interesojnë, pse, se nuk e dashurojnë. Pra gjithë misteri është dashuria. Por ta them më sakt, besim, shpres, dashuri, dhe mbi të gjitha është dashuria. Dhe përfundimi është, do të kesh gjithmonë shumë qumësh për veten tënde. Ushqimi tënd do të jetë i pasur, pa mungesa, i plot. Do të jesh gjithmonë në një gjendje të mirë, bekimi frimëror. Do të dhuroj Perëndia dhe jetë dhe jo jetë pa fund. Pse? Sepse të vendosi bari dhe ti i ushqen në rregull, ashtu si çdo Perëndia në emër të Jezu Krishtit, sipas fjalës të Perëndis, dhe i ushqen mirë, sepse i dashuron, sepse nuk je pagmarës, po je, delet janë të tua, kur them të tua, nuk për fëmijët e mi vetëm, po për fëmijët e gjithë kishës. Nuk them për prindërit e mi, por për prindërit e gjithë kishës, për ne. Nuk them për të rinjt të mi, por për të rinjt e gjithë kishës. Jemi roje të vëllajt ton. Dhe më sakt, jemi barin të vëllajt ton. Por, një gjë më e rëndësishme nga të gjitha, nuk është që të kujdesemi, që duhet të kujdesemi për vëllezërit tanë sepse i dashurojmë, ashtu siç Krishti na dashuroi, por më e rëndësishme është nga të gjitha është të interesohemi dhe të kujdesemi frimërisht për ata që na i vendosi afër nesh Perëndia, shumë afër nesh, prindrit tanë, ti respektojmë, të kujdesemi për ta, fëmijët tanë, ti rritim me një njohje të Perëndis, me lutje, gra tona të dashurojmë se Krishti dashuroi kishën, gruaja të dashuroi burin si kisha Krishtin dhe të ta respektoj dhe të porulet para burit të saj. Këto vëllezër janë ligje frimërore komplet të pashkelshme
ka një pakdhënie të madhe. Kush është me keqja e madhe që mund të pësosh? Është që ti jesh jo roje. Të ruash vetëm veten tënde, dashuria tënde dhe të mbaroj, të filloj në veten tënde. Të gjithë të të shërbejnë. Në të gjithë të kërkosh. Të kërkosh dhe të japësh urdhra. Dhe për mos të lutesh për asnjë. Përse, përveç se për veten tënde. E shikoni pra vëllezër të dashur, di gjendje të komplet të kundërta. Njëra me komplet bekim dhe tjetra me shumë mundim të madh. Di gjendje pra. Bariu i mirë dhe bariu i keq. Që ta them dhe më biblisht. Shërbëtori mirë, besnik dhe i kujdesshëm dhe shërbëtori keq i mbrapsht, i dinak dhe i vakët. Problemet do jenë të mëdha. Sepse gjithmonë fundi po arrin. Por ajo që ka shumë rëndësi është të dallojmë jo të tjerët, as tjetrin, as gruan tënde, as gruaja burin e saj, por të dallojmë vetëm veten tonë. Vetëm. Që të këndrojmë me shumë kujdes, të interesojmë dhe të kontrollojmë, të themi çfarë është që nuk bëra mirë, çfarë nuk bëra që ishte e mirë. Çfarë do perëndia dhe nuk e kuptova. Çfarë nuk do perëndia dhe e shkela. Do me thënë, sa e rëndësishme është mesazhi që të këndroj për para perëndis dhe t'i them Zot. Më çfaq. Zemrën time më çfaq. Veten time. Jetën time. Më jep dallim. Jo të dalloj të tjerët, por të dalloj veten time. Mua, veten time të dalloj. Do me thënë, ashtu si thot fjale perëndis, të këndroj për para në pasqyrën që është fjale perëndis. Të shikoj veten time dhe jo të iki, të shikoj veten time, të këndroj dhe të ndrejq mungesat e mia. Është ajo që thot apostoli Pali, të lash në Krit që të ndrejqesh gabimet e tua. Do me thënë, është dhe mesazhi i sotshëm. I të mërshëm është që mos të kem kuptuar mungesat e mia, e të mërshme është, me të mërshme është të kem kuptuar dhe mos të ndrejq, dhe përsosur të kërkoj të gjej kush është dëshira e Perëndis, e mira, e përsosura dhe e respektueshmja, ndërkohë që Perëndia do që të zbatojmë në të gjithë dëshirën e tij të mirë, të përsosurën dhe të në të gjitha, jo si të pazgjuar, por si të zgjuar. Ja dhe pra përfundimi, njeriu i zgjuar, njeriu i pazgjuar, njeriu i zgjuar, fillimi i zgjuarësisë, frikë e Perëndisë, njeriu i pazgjuar, nuk ka frikë nga Perëndia dhe nga njerëzit nuk ka frikë dhe nuk dashuron. Dhe pyetja ime, unë çfarë jam? Jo çfarë mendoj se jam, ç'thot Perëndia që di zemrën time dhe të brëndshmet e mia, të më thotë se kush jam. Një ftesë e frymës së shenjtë. Vazhdo nga fillimi duke kërkuar me gjithë kujdesin dhe lutjes, duke ushqyer me gjithë kujdes dhe lutje njeriu tënd. Kërkon nga Perëndia një frymë të zgjuarësie dhe zbulese, që të të çfaqet
Si të shikon ai. Jo si e shikon ti vetën tënde, por si të shikon Krishti. Kush është mendja e Krishtit, mendimi i Krishtit për ty do? Çfarë thot Krishti për ty? Jo të shkosh ti thuash çfarë të bëj Krishti për ti. As të shkosh ti thuash çfarë bëj Krishti në përgjithësi. Por të fillojmë me një lutje tjetër, komplet ndryshe. Si Krishti më shikon? Çfarë shikon Krishti jo në fytyrën time, po në zemrën time? Në dyshimet e mia, në të brëndshmet e mia, çfarë shikon përfundimisht? Dhe në qoftë se shkoj me sinqeritet, atëre do të jetë për mua, kërkoni dhe do të mirni, do të shikoj fotografinë tënde, ose magnetikin tënde, magnetizimin tënde frimëror. Dhe akoma më tepër, Zotë, më thuaj, çfarë të ndrejtë, çfarë të bëjë, dhe si duhet të jetë si që këndeje tutje. Sepse duhet të jem me të vërtet një dele e tufës tënde. Duhet të jem me të vërtet njeri i dashuruar i tënd. Dua të më ndryshosh në një pemë të mbjellur në breg të ujrave, që mos të kem nevoj ndih nga asnjëri tjetër, mos të kem shpres të asnjëri tjetër, të kem të gjitha gati nga uj dhe nga burimi e ujrave të gjalla. Dhe dua, oj të mendoj, jo të mendoj, por dua, fleta ime të ndryqoj, gjethja ime të ndryqoj, duat të më shikosh dhe të gëzosh, shikosh një pemë që tharet, që tharet dhe thua çfarë do bëjë ta pres. Duat të jem një pemë që të më shikosh dhe të gëzosh o Zoti im. Dua që të jem një pemë që të bëj fryt të mirë, shumë dhe të këndroj fryti. Por fryt të cilën ti do të më japësh, jo unë do bëj. Por një frit që ti do të më japësh, se friti është nga Perëndia. Dhe dua, çfarëdo që të bëj, ti ta bekosh. Bëhet kjo, është e premtuar, është fjalë Perëndie, por me një kusht. Dhe përfundimi, Zotë, më çfaq veprën time, më çfaq kush është puna time, por jo vetëm një, kush është vepra ime për atë, kush është vepra për gruan time, kush është vepra për birin tim, kush është vepra për vajzën time, për dhëndrin tim, për nusën time, kush është vepra ime për bashkëpunëtorin tim, për bashkëpunëtorët tanë, kush është vepra ime, çfarë duhet të bëjë o Zotë? Dhe përgjigja do tjetë, mbështetu tek Jezu Krishti dhe do të shpëtosh ti dhe gjithë familja tënde. Amin.